Na përshëndetit të gjithë të lishikuesve të emisionit Saluan Topi. Me këtë ndërhyrje time të vogël, desha të surprizoj Valerin, më që shkëputur nga pushimet për të ardhur tek ju. Unë dhe fëmijët e mi, sigurisht do jemi edhe ca ditë në Itali. Ne i themi që e duam shumë dhe jemi shumë krenar për ty. Mandalena në fakt është natyrë shumë serioze dhe do të thënë nuk është thashë, është njëri shumë i qetë, shumë i ëmbël, shumë i butë dhe shumë vështirë ka për që në televizion, se shumë i duket se nuk bën për televizion, sikur është e sforcuar, thotë nuk di t'jem, thotë kështë nga që është... Duke i shumë e natyrshme dhe nuk në e prishe, le themi kërkesën tonë për të të surprizuar të. Faleminderit. Këtë vit më besoj e ke ndjekur Big Brother. Mm-hmm. Duke qenë se ti vet je një personazh që fillimisht dole nga Big Brother. Unë kam ndjekur Big Brother gjithmonë dhe vazhdoj ta ndjek. Është kënaqësia më e madhe. Si ti jesh pjesë, si ti jesh teleshikues, jam nga ata personazhe që me kënaqësi më të madhe qëndroj dhe shijoj në maksimum po njësoj. Po si të duk këtë vit? Këtë doja të të pyesja. Këtë vit si çdo vit tjetër që çdo vit të bëhet më i mirë, më i shikuar, më i ndjekur dhe personazhet janë gjithmonë më të mirë apo më të fortë dhe buja është gjithnjë më e madhe.